Fardoa-te-a. Poesia engaxarida algo. E te amo no que te bote, no que te turno te arbuar, nga frica e estresse. Me fone, te amo val, mas se é minha piccola vogel no mes do oceanet, një pikëlle pa mbrojtur që nga qasti në qast mund të mbyte? Më thoni, vërtet më thoni, a ekziston një fije shprese që unë të mbjetoj nga gjithë këtë merë që globin mbi krye i sillet? Tentakulat misterioze kanë zënë vend mbi trurin ton. Zoti duke si kur nga ka braktisur. Ëngjëjt janë me lejtë të zakonshme, ndërsa shenjtët janë larguar. Tani po kuptoj vërtetësinë e orëve të jetës. Krahët e fuqishëm të Zotit më nuk më mbrojnë dot. Fuqia shëruese ka humbur, e unë mbetem një pikël e vogël e vetmuar. Më thoni pra, çfarë duhet të jem? Apo një statuë mbetur kohës? Një statuë e gjallë për të treguar orët kur vitet ndërrohen.